nas të ketë ndryshim, sepse po të dënin të vazhdonin me qeverisin aktuale, ata do të votonin qeverisin aktuale dhe nuk do të ishim tani në balotaj, për qytetarët e komunës Drenasit tani janë përcaktuar për ndryshim, ku 55% e qytetarët e komunës Drenasit kanë votuar për ndryshim, ku drejt 25% për vazhdimin e saj, dhe unë presë që ky ndryshim të materializohet për mes meje dhe unë të jem kryetari në 4 vitet e arshme. Pra nuk keni marveshje formale me asë njërin prej kundër kandidatve. Nuk kem dash që ti imponuim asë që qytetarëve ata të vendosin vetë mendja atyre tani me është vendos për ndryshim dhe unë presë që ky ndryshim të materializohet me 14 nëntor. Okej, Ladruvzi ka thënë të 70% që apo zdis. Aty, sa prisni ju, si e prognozoni ju rezultatin e 14-torit? Pa dasht, se posilet ketë mua beti, s'po du asë mu... Pasë se cili bën edhe matje. Po, po realisht, aj ka thonë vetëm të mendoj për balotaj, për mua është humbje. Vetëm të mendohet për balotaj, për mua është humbje. Para roundit par. Para roundit par, ndërsa unë kam thonë, pikrisht në këtë studio, ku kisha përbal dy panelistat e juaj, kam thonë që në rrasë se Zotit Ladrovci fiton pa balotaj, unë kur nuk mire me politikë. Po, e këmë dhonë premtim publik. Po, e këmë dhonë premtim publik përbal analizve, dhe doli që unë pata të drejt në bindjen time të fuqeshme, se nuk ka pas mundësi të fituat pa balotaj për vetë faktin se Drenasi është kam bet i pashvilluar, Drenasi ka pas një stagnim tërsi një dhe halë kësaj qeverisje dhe kam qenë tëllësisht i bindur që nuk e kam shtetin Zotit Ladrovci dhe ajë tani me ka humbë, realisht e ka humbë procesin për vetë faktin që ka humbë vetëm të menduet për balotaj, unë e një i humbë, ajë du me humbë ka humbë e unë kam fitu, po unë presë që me 14 në tërë të fitoj edhe garen, procesin e kam fitu të ashtë presë të fitoj edhe garen. Do ja uroni nëse ndo dhe kunder ta, po aprisni që ajë t'ja uroj juve, pasi duke e para carimin që kam rri në nivele bukur t'larta ditëve të fundit. Realisht, kjo është një garë politike, ne kemi qenë bashkë dhe sovrani do të vendosë se kush do të qeverisë në 4 vitet e arshme dhe nuk kam asë një dyshim, besoj që nuk do të ketë asaj, se ne jetujmë demokraci edhe pluralizmi politik është aj që jepë shkelqim demokracisë dhe nuk kam ndoj të lashe edhe të ma uraj, po edhe t'ja uraj. Po besaj që aj komu ma uru mu edhe komu ma dorzu librin me punet që janë mbet pa u zhvillu, që unë t'i zhvilloj gjatë mandatit. Okej, do t'a shrujmë të djelen. Shkojmë tek pikat kryesore të programit, pasi tani jemi në fushat dhe udhës t'ja leborojmë më në...